Kemi punuar dhe vazhdojmë punojmë prej 10 vjetësh per il raggiungimento degli stessi obiettivi. Për arritjen e objektivave të përbashkëta. Per noi combattere il crimine in Albania o in Italia Për të luftuar krimin në Shqipëri apo në Itali, è la stessa cosa është e njëjta gjë. E abbiamo la piena consapevolezza Ne jemi të ndërgjegjshëm che le autorità investigative që autoritetet e hetimit shqiptar e in particolare ovviamente la SPAC dhe në veçanti SPAK sono solidamente, fortemente capaci janë shumë të afta di perseguire i reati kapjen e veprave insieme con noi. Bashkë me ne. Quindi questa vicinanza e questa forza comune Kjo afërsi dhe kjo è forcë e përbashkët veramente importante, është shumë e tengo di rëndësishme. Nuovo a sottolineare. E theksoj përsëri. La mafia albanese purtroppo sappiamo Për fat keq, mafia che è shqiptare una e forza dim, internazionale është një forcë enorme, ndërkombëtare shumë e madhe, ma siamo certi che il popolo albanese por jemi të sigurt që populli attraverso shqiptar la sua procura e attraverso me anë i të giudici prokurorisë dhe albanesi gjyqtarëve shqiptar sarà capace di estirpare questo cancro. Do të jetë në gjendje ta luftojë këtë tumor kancer. E proprio attraverso la collaborazione che è perfetta, Pikërisht nel përmes senso che bashkëpunimit që është perfekt, siamo sincronizzati, jemi të sinkronizuar insieme, bashkë, riusciamo a perseguire questo. Arrim këtë Ovviamente objektiv. lo possiamo fare anche perché c'è la straordinaria presenza Ka gjithashtu një prezencë të jashtëzakonshme della polizia giudiziaria të policisë italiana, gjyqësore che dopo italiane, verrà data parola, që e do della të jepet polizia fjala, giudiziaria albanese, dhe della policisë polizia gjyqësore albanese, shqiptare, che insieme con noi raggiunge gli obiettivi. Që bashkë me ne arrin objektivat e përbashkëta. Poi per i particolari dell'operazione Për detajet e dopo operacionit, interverranno i miei colleghi. më pas do Ci të tenevo a flasin kolegët e mi. ribadire questa vicinanza Doja të theksoja këtë forte che afërsi esiste të tra fortë noi që ekziston mes nesh e l'attività qui di repressione dei reati dhe aktivitetit qui in kundër Albania. shtypjes së veprave Grazie per il penale në lavoro che Shqipëri. fate. Faleminderit Grazie. për punën që bëni.